Ashtu edhe në Himar, fshat Katerina, janë identifikuar edhe një tjetër problematikë që ka të bëjë me moshën e zgjedhësve. Nga informacionin që ne kemi, një 100 vjeçar është paraqitur në qendrën e votimit për të votuar, por ai nuk e ka gjetur emrin në listë pasi të gjithë personat mbi 100 vjeç për të votuar në zgjedhje duhet të bëjnë një verifikim paraprak me një vendim gjykate. Në fakt në bashkinë e Himarës ka një kuriozitet, nëse mund ta quajmë kështu, janë mbi 130 persona, të cilët janë mbi moshën 100 vjeç, që ditën e sotme, me sa duket pak të ndjenë në këto momente, do të mohohet e drejta e votimit për shkak të moshës së tyre. Që problematika e dytë lidhet me votuesit të cilët kanë kaluar moshën 100 vjeç, që janë rreth 130 votues mbi moshën 100 vjeç, të cilët nuk figurojnë në listat e votuesve. Dhe kësisoj, nuk e ju referuar pra prigjit dhe kodit zgjedhor, këto persona du të bëjnë një verifikim në organet gjytësore, por edhe në gjendjen civile, gjendje cila duke si ku nuk ka ndodhur dhe ditën në sotme, ndaj me shumë gjas do të mohohet e drejta për të votuar të gjithë këtyre qytetarve, ndoshta dhe në një vendim të dytë që ka pak gjasa për të marrë një vendim nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por edhe Ministrisë së Brendshme për sa i përket pajis kartave të cilat kanë skaduar, pra ju ka kaluar afati i datës së skadencës së tyre.